Në vijim të planit punës të miratuar në fillim të këtij viti nga Bashkia Shkodër për pastrimin e kanaleve të dyta dhe të treta në territorin e Bashkisë Shkodër, puna është përqendruar kryesisht në njësitë administrative Bërdic, Dajç, Ana Malit dhe Velipoj. Deri më tani në këto tri njësi, të cilat kanë edhe impaktin më të madh të përmbytjeve në territorin e Bashkisë Shkodër, pra janë zona të cilat përmbyten të parat dhe vazhdimisht janë pastruar rreth 113.000 metër linear kanale kulluse, kryesisht të treta por edhe të dyta. Pastrimi i këtyre kanaleve shërben mjaft ju shërben fermerëve në evadimin e ujnave në rast në evadimin e shpejt ujnave në rastet e përmbytjeve. Puna do vazhdojnë përsëri, do vazhdojnë në njësinë administrative me përfundimin e punimeve në fshatin Trush, do vazhdojnë në fshatnat Bërdicë Madhe, Bërdicë Mesme, të njësisë administrative Bërdicë për përfundimin total të pastrimit të këtyre kanaleve të dyta dhe treta në këtë njësi administrative, po me përfundimin që drejt përfundimit të pastrimit të kanaleve kulluse në fshatin Bentar, do vazhdojë përsëri pastrimi i kanaleve në kënetën e Çasit, e cila ka qenë historikisht me ardhjën e periudhës të shirave një pjesë direkt që ka marrë atë impaktin e parë të përmbytjes, po ashtu edhe në përfundimin e plot të pastrimit kanaleve kulluse, disa kanaleve kulluse në njësinë administrative Ana Malit. Bashkia Shkodër nuk është vetëm kjo zonë që po punohet, se punohet në zonë të tjera, por në këtë zonë do të ka marrë rreth 4500 metra linar, është planifikuar në këtë zonë të punohet rreth 28000 metra linar. Pra në këto kushte, duke qenë mbështetja që bashkia po i bën fushet trushit dhe fermerët kësaj zone për përmirësimin e mjedhjeve të vjeshtës dhe ato të pranverës. Pra në këtë kuadër është një punë shumë e mirë edhe një bashkëveprim edhe me fermerët, pasi edhe fermerët po ndihmojnë në pastrimin e disa pemëve të mëdha, të cilat na ndihmojnë ne në vazhdimsinë e punës gjatë kësaj kohe.